Kur shpirti është i bukur, çdo gjë tjetër merr dritë vetvetiu. Fjalët bëhen të buta, sytë shkëlqejnë ndryshe dhe pranë teje njerëzit ndihen më të qetë. Bukuria e shpirtit është forca që nuk kërkon duartrokitje, por ndryshon botën në heshtje. Ajo është një thesar që nuk blihet, nuk matet dhe nuk humbet, sepse lind nga dashuria, durimi dhe drita që njeriu mbart brenda vetes së tij.